Duke filluar nga mbrëmja ditës së sotme deri me datë 04/01/2021, orari i lëvizjes këmbësorëve, automjeteve, si dhe mbajtja hapur e lokaleve që ofrojnë shërbime për qytetarët, do të ndalohet nga ora 20:30 e mbrëmjes deri në orën 06 të mëngjesit. Përjashtohet nga ky kufizim vetëm personeli shëndetësor, ai policor, ushtarak, gazetar dhe ata që janë turi parë në linjat e prodhimit dhe konsumit të përditshëm. Policia e shtetit ka hartuar planet e masave në nivel qendror dhe vendor, në të cilat janë përcaktuar objektiva dhe detyrimet për strukturat e saj nëpërmjet të cilave synohet. Rritja e sigurisë së jetës dhe pronës së qytetarëve. Prezencë policore në gjithë territorin për vetë faktin se me rastin e festave kemi shtim të numrit të qytetarëve të cilët kthehen pranë familjeve të tyre për të festuar festat e fundvitit. Sigurimi në kohë informacioneve për parandalimin e ngjarjeve kriminale, evidentimin dhe mbajtja në kontroll e personave me precedent kriminal dhe penal, sidomos atyre personave që kthehen për festat e fundvitit, duke identifikuar, mbajtur në vëzhgim automjetet që përdoren apo ambientet që frekuentojnë me qëllim parandalimin e ngjarjeve kriminale. Rritjen e efektivitetit të shërbimeve të policisë në njëjën e situatës operative kriminale nëpërmjet bashkëndimit dhe bashkëpunimit efektiv me strukturat dhe agjencitë tjera ligjbatuese brenda dhe jashtë vendit. Monitorimin e çarkullimit të automjeteve duke shtuar prezencë policore në të gjitha akset rrugore nacionale, qytetase ndërqytetase, në përdorimin e mjeteve logjistike si radar, dragera për parandalimin e drejtimit të mjetit në gjendje dedeur dhe mbi normat e lejuar në funksion të parandalimit të aksidenteve rrugore. Krijimi i letësirave ligjore në pikat e kalimit kontrollit kufitar në rast se do të ketë fluks në hyrje, duke shtuar burime njerëzore dhe infrastrukturë si dhe aplikimin e kontrollëve të letësuara kufitare. Shtimin e kontrollit të automjeteve në bazë të analizës së riskut me qëllim parandalimit dhe goditjen e trafiqeve të palishme, kryesisht të lëndëve narkotike, në shtimin e patrullave në kufin e gjelbërt, si dhe bashkëpunimin dhe bashkëndimin e veprimeve me homologët kufitar për parandalimin dhe goditjen e krimeve ndërkufitare. Shtimin e kontrollëve ndaj subjekteve që tregtojnë fishek zjarre duke bashkëpunuar me struktura të tjera ligjbatuese. Në këtë kuadër, po intensifikohen kontrollet për verifikimin e kushteve të prodhimit, magazinimit, tregtimit dhe përdorimit nga subjekte dhe licensuara të lëndëve piroteknike dhe fishek zjarre. Policia e shtetit e vlerëson si mjaft të çmuar bashkëpunimin me komunitetin. Në këtë kontekst do të analizojë dhe rivlerësojë informacionet për identifikimin e autorëve të ngjarjeve kriminale kundër jetës së pronës, konfliktet për motive të ndryshme për personat kërkim, si dhe do të organizojë operacione për kapjen e tyre duke angazhuar forcat e ndërjes shpejt, repartin special rënea dhe njerësinë speciale fast. Policia e shtetit kërkon mirëkuptimin dhe bashkëpunimin e qytetarëve që do mos grumbullon profesime në sheshe apo ambiente tjera dhe shpangin përdorimin e fishek zjarreve. Të gjithë qytetarët duhet të festojnë në shtëpi pranë familjeve tyre dhe të ndihmojnë policinë duke respektuar masat kufizuese anti-Covid, si dhe duke denoncuar çdo palishmëri në numrin 112 e Komisariatit Digital.